ky nuk është një emision patetik feminist. Është Arom Gruaje. Dhe unë jam Ina Kolçaku. Mirëmbrëma të dashur teleshikues. Arom Gruaje konsideron gjithmonë temat që do të ishin më të mira për ju, gjithashtu frymzuar dhe nga ndodhi që ndodhin gjatë gjithë kohës mua dhe stafit tim në jetën tonë të përditshme. Ajo që na lindi si pyetje këtë javë dhe ajo që kishim shumë dëshirë që ta ndani me ju, ishte një njeri që nuk e ndihmon askush. Mund të rritet në dy variante, mund të rritet në një njeri që nuk do ndihmoj askënd, por mund të rritet në një njeri që do t'i ndihmoj të gjithë. Nuk e di se cila kategori ju përket juve apo ku do t'a gjenit ju veten, po mendoj që shumë e rëndësishme që ta shikojmë në nivel filozofik një temë kaq të rëndësishme si që është të ndihmosh të tjerët. Të ndihmosh të tjerët në heshtje, pa e bërtitur, dhe të ndihmuar të tjerët të kthehet në një mision në jetën tënde. Unë nuk do ta zgjas shumë sepse kemi shumë gjëra të bukura për të thënë dhe sigurisht gjithmonë me shumë dashuri në Arom Gruaje. Dua të prezantoj një grua shumë të rëndësishme për mua, por për të gjithë shtetin shqiptar. Gra të rëndësishme jo gjithmonë janë gra që dalin në televizion. Gra të rëndësishme zakonisht janë ato gra që në heshtje bëjnë punën e tyre dhe zhvillohen në misionare. Unë kam kënaqësi sot të prezantoj drejtorën e Karitasit shqiptar, Juliana Reso, faleminderit shumë që pranuat ftesën. Ju faleminderit ju që më ftuat. Realisht jam thellësisht e përulur ka shiftesës tuaj. Unë jam shumë mirënjohëse, unë e di që ju nuk dilni në televizione, e di që vet Karitasi nuk promovon ndihmat që bën dhe e di që ju këtë gjë po e bëni me shumë dashuri për gratë dhe për të shpërndar gjithashtu shumë dashuri në këto momente ku sa vjen dhe bëhet më shumë e nevojshme që të dëgjojmë që njerëzit kanë akoma një mision dhe njerëzit kanë akoma dëshirën për të ndihmuar të tjerët. E dashurina, ja realisht jam shumë e prekur për temën për cilën unë do flas sot. E kam shumë për zemër, ndihem shumë emocionuar dhe jam shumë e lumtur dhe shumë krenare që përfaqësoj një organizatë kaq të rëndësishme në vendin tonë, që është organizata Karitasi Shqiptar. Duke qenë se jam drejtuesja kombëtare e kësaj organizate, realisht ndihem dyfish me faqë që jam sot këtu për të thënë që puna e madhe që bën Karitasi, misioni dhe strategjia e Karitasit janë pikërisht për këtë momente, për momentin e ndihmës të njerëzve të cilët kanë shumë nevojë, që janë të përjashtuar nga shoqëria jonë, që kanë probleme dhe hallet e tyre, që thirrja e tyre jo shumë herë dëgjohet, të target grupeve që sot kemi dhe po flasim për vajzat, për gratë, edhe që për ne janë shumë të rëndësishme. Të mbështesim këto grupe, t'i ndihmojmë këto grupe, t'i jemi krah tyre, t'i frymëzojmë këto grupe, t'i bëjmë të fortë, është misioni jonë. Edhe i gjithë ekipi im, gjatë gjithë kohës, është në kontakt, jeton me to, punon me to, i mbështet to dhe unë jam me të vërtetë njeriu më me fatë në këto momente dhe them me gjithë shpirt që jam pjesë e këtij grupi kaq fantastik të Karitasit Shqiptar. Pyetja ime pa është gjithmonë, keni marshuar ndonjëherë për një kauz feministe? Patjetër që po, është në nder edhe në personalitetin tim që unë t'jem një njeri që e përkrajar zakonisht grupin tonë të femrave, e kam që në rinin time këtë të qasje. Fakti që unë përfaqësoj një leadership femror, ndjehem akoma dhe më e lumtur, sepse të qenurit grua sot në këtë shoqëri ka qenë gjithmonë, sidomos në role drejtuese, gjithmonë ka pas vështirësitë e saj. Ndonë se ne nuk e reklamojmë fort, ndonë se ne arrim t'i kapërcejmë të gjitha problemet, kjo na bën që t'jemi edhe pjesë e shumë kauzave. Përfshi këtu dhe pjesën e gruas, pa tjetër që kam qënë. Misionar lind apo të edukon familja? Pyetje shumë e bukur, realisht. Nuk e kisha menduar në këtë... Më bërë të reflektoj, realisht. Nëse do të marim nga historia familjare, e theme bindje që të dy prindërmi kanë qenë prindër dhe janë prindër të mrekullueshëm, me një dëshirë të madhe për të ndihmuar të tjerët. Ata kanë një qenë, një çift shumë i bukur, të dy njerëz të dashuruar shumë me njëri tjetrin,
por jetën e tyre ja kushtuan të tjerëve deri në ditët e fundit të tyre. Dhe kjo është më së vërtet. Mendoj që dhe pjesa e familjes, ADN-ja që unë i përkas, ka ndikuar tek unë. Por të qëmërit misionar vjen edhe si një pjekuri e personalitetit, vjen edhe si revolt e shumë problemeve që ti shikon, ndërgjësohesh. Por e them dhe me bindje që dhe profili im tashmë i krishtert e qonë në nivele më të larta pjesën e misionit tim. Pra është e rëndësishme të besosh në Zot për të besuar në mision? Për mua po. Okay. Për mua po, sepse të qenurit misionar në Ungjill është pjesa më e rëndësishme jona. Ne duhet të jemi misionar, ne duhet të ndihmojmë njëri tjetrin. Patjetër që besimi në Zot na bën të jemi më të hapur. Ma më kujtoj ti mat tani që ju po flisnit që në kohët nuk kam një 95, në bëtë fjallë 2001, 2002, 6-7 vjeç, dhe nuk është se kishte shumë opcione, të them të drejtën, pavarësisht që ne jetonim, bënim jetë të mirë, relativisht të mirë, po gjithmonë i matë kur silte diçka në shpi, një frut që ju në tishte pak më i veçantë, më thoshte gjithmonë që ose nëse të ta hash për jashtë, do të ndash me të tjerët, ose të ta hash brunda, po e banalizoj shëmbullin. Por, ndërkohë, Imad ka qenë një burrë që nuk ka qenë shumë konfliktual dhe nuk përballi, është një burrë shumë paqësor. Kurse unë, personalisht, gjithmonë e kam pasur rebelimin dhe misionin edhe kauzën, sa do që më është moderuar dhe rafinuar me kohën, e kam pasur brënda meje dhe mendoj që mund të vi nga nevoja, mund tjetë një nevoj e brëndshme që ne kemi kur nuk shpëtojmë do të vetën, do shpëtojmë të tjerët? Kjo është shumë e drejtë që po thua, dhe në lidhje me babain tënë, dhe pse ka qenë i paqët, ai misionin ka ditur me ta dhënë. Patjetër. Dhe kjo është jam e bukur. Unë jam falëprindërve të mi. Dhe jam e bindur. Jam e bindur që qetësia e tij ka bërë kjo që je sot. Dhe është më së vërtet. A është një detyrim qytetar kur një njeri arrin në një pikë të caktuar të karrierës së tij, është detyrim qytetar që të kontribuoj për të tjerët. Pra nëse, për shembull, një profesionist shumë i mirë ka bërë rrugtimin e ti, a është momenti për atë që tani të mësoj, të filloj të mësoj të tjerët dhe t'i japi të tjerëve, të shpërndaj me të tjerët? Apo është dëshirë? I ka të dyja, por vjen një moment në jetë që ti duhet bëhesh model. Mendoj që çdo kush nga ne, mbasi kalon një periudhë kohe të jetës së tij, piqet, në disa momente bëhet familjar, diku është i formuar në punën e tij, në profesionin e tij. Vjen momenti që këtë eksperiencë, këtë të mirë, këtë model që ai ka, mendoj unë duhet patjetër të jetë promotor për të tjerët. Dhe aq më tepër të kontribuojmë. Të qenurit i kontribuar në shoqëri është themelore. Është themelore dhe e them me pak dhimbje që në shoqërinë shqiptare mungon. Unë e ndjej që mungon në realitetet ku unë punoj, në realitetet ku unë drejtoj, ndjej një neglizhencë të qenurit i kontribuar. Ndoshta kontributi vjen si rezultat i një PR-i, si rezultat i një reklame, si rezultat i një qasje në rrjetet sociale, por në praktik mungon. Dhe për këtë fatkeqësisht e them me dhimbje, ne ndjejmë. Janë shumë pak njerëzit që afrohen pranë organizatës për të ndihmuar. Ne jemi një organizatë që në thellësinë e saj ne jemi vullnetar. Mm-hmm. Dhe të qenurit vullnetar në Shqipëri nuk e ka atë cilësin e të qenurit human, pasion, model për dënë kontributin. Se ndryshe si mund të japësh kontributin kur nuk je vullnetar? Pra, hapi parë është të jesh vullnetar. Si mund të përgjigjemi njerëzve që thonë që mua askush nuk më ka ndihmuar, unë nuk kam asnjë qenë terezi për veten time, dhe pse unë duhet të kontriboj për të tjerët në këtë pikë që jam. Pra, nuk dua që të perceptohemi si dy gra që tani e kanë jetën e tyre në terezi, sepse kjo nuk është e vërtet, dhe
bëjnë moral nga ekrani që të gjithë duhet të ndihmojnë. Si duhet ja u shpjegojmë atë që misionin që ne kemi, që pak më thjesht. Në momentin që ne japim, dhurojmë, kontribuojmë, sikur tek një person vetëm, në tërë jetën tonë, ja kemi arritur qëllimit për të qenë i lumtur. Lumturia fitohet duke dhënë, duke ndihmuar. Edhe pse nuk e asgjë për dhënë, mjafton të japësh një mundësi tjetrit të ndryshoj sado pak për të mirë. Dhe më besoj që të jetë njeriu më i lumtur atë ditë, të nesër me nasaj dite. Kam shumë pyetje në kokë, do mundem të organizoj se ky është një emision kur nuk bëj absolutisht asnjë pyetje para. Dua që të jetë vetë biseda që më drejton. Unë jam një patriote shumë fanatike. Mësën e kam gati patologjike dhe ndonjëherë egzageroj. Dhe më vjen keq kur dëgjoj që vin nga jashtë, më vjen keq që dëgjoj që shqiptarët janë të pandjeshëm, sepse kam zgjedhur të kontriboj ashtu si dhe ju pikërisht në Shqipëri për të bërë diçka për këtë gjë. Jo të them që ky vë nuk bëhet dhe të largohem, po natyrshëm më lind pyetja. Nën Tereza është shqiptare. Po patjetër. A nuk do të ishte ky një model, nuk do të ishte kjo një thirrje edhe gjenetike për ne? Pra një simbol kaq i madh që përhap kaq shumë diskutim se edhe çfarë shtetësie ka dhe përhap kaq shumë polemika, po ndërkohë është dhe një nga figurat më të rëndësishme. Ku janë genet e Nën Terezës? Ku në këtë vend? Ne kemi fatin e madh që Nën Terezën e kemi të shenjtë. Dhe të qenurit e shenjtë ka arritur pjesën më hyjnore të personave në tokë. Tashmë ajo është e shenjtë. Dhe tërë jetën e sajtë ajo këtë bëri. Misioni saj ishte që të bënte vetëm bamirësi dhe të ndihmonte më të varfrit në terrene shumë vështira që ne edhim fare mirë në Indi, që varfria dhe smundjet ishin dhe janë ende të shumë të cënueshme për shëndetin e njeriut dhe të varfrisë që ndodhë në familjet e tyre. Ajo nuk ishte frikë, ajo ishte aty, ajo ishte pranë tyre. Dhe nëse do lexojmë vargjet dhe nëse do lexojmë shkrimet e saj apo citatet e saj, ajo gjatë gjithë kohës kërkoi Zotin. Kërkoi fytyrën e Zotit dhe fytyrën e Zotit ajo e pa vetëm tek ato njerëz. Dhe kjo është gjëja më domethënëse të një njeriu që don t'i japi kontributin dhe aq më tepër që duhet jemi patriot për të ndihmuar njëri tjetrin. Është shumë e rëndësishme të ndihmojmë njëri tjetrin dhe besoj që modeli Nën Terezës, shembulli i Nën Terezës, nuk ma merr mendja që nuk ka prekur shqiptarët, i ka prekur, thjesht e bindur për këtë. Ato e din fare mirë genin e tyre, ne nuk i shmangemi kulturës tonë, traditës tonë, ne jemi popull me tradita shumë të mira. Nëse do kthehemi në kohë, historia jonë është plot me njerëz të mirë, plot me njerëz që japin ndihmë, gjatë gjithë kohës në historinë tonë. Por, ndoshta reflektojmë pak vonë në disa raste, por jo se nuk e kemi në ADN-n. Jam e bindur që të gjithë e kemi dhe të gjithë emocionohemi nga Nën Tereza, pa dallim feje. Ndoshta dhe koha na ka bërë pak më egoist dhe ndryshimet politike, kapitalizmi, media sociale, modelet që janë shumë të fokusuar drejt anës materiale që patjetër që është e rëndësishme, nuk do ta hiqja vlerën, po nuk duhet zhvlerësohet shpirtëroria. Personalisht jam njëri që besoj në Zot dhe jam shumë të shenjtë besimin tim. Dhe besoj në atë formën time, të besoj ai shumë në formën time sa unë nuk lutem. Patjetër qeririn e parë kam ndezur gjithmonë për Krishtin, përpara se për njerëzit që dua. Por kam zgjedhur gjithmonë të falenderoj dhe më zhdukur, sado që e di ritualin, më zhdukur gjëja më egoiste, që ti të dish se çfarë ka ndodhur dhe të kërkosh më shumë. Pra të dish dikë që sakrifikohet për mëkatet e tua, dhe ti të kërkosh prapë ndihmë dhe prapë dhe prapë, dhe sa ti ke nevojë, shkosh prapë dhe më duket totalisht e pamëshirshme nga ana ime. Dhe kam zgjedhur që marrëdhënien time me Zotin, unë mos të kërkoj gjë, dhe thjesht sa herë ka mundësi dhe kur nuk jam mirë, them, ok, faleminderit, jam akoma gjallë, unë eci, shoh, flas. Dhe shpesh herë mendoj që marrëdhënia me Zotin, kjo është në nivel filozofik tani. Kuptoj. Mbaron me krijimin.
Pra më duket sikur nuk është e nevojshme që ne t'i kërkojmë më, sepse ashtu siç është shpreha që Zoti i di vet punët e ti, Zoti ka lënë disa njerëz për të ndihmuar disa njerëz të tjerë, por shpesh herë ne hasim në raste shumë të vështira, në fatkeqësi, në skamje, në vdekje pa radhë siç thot populli. Të pyesim, a ka Zot? Pse po më ndodh pikërisht mua? Unë të falenderoj realisht që më drejtohesh për këtë pyetje, sepse unë nuk jam asgjë për dhënë këtë përgjigje, më beso. Më lejo të them që ndjehem e surprizuar nga një vajzë goxha e bukur e ndritshme, shumë mediatike, të më shprehesh gjendjen tënde shpirtërore dhe emocionale dhe besimin tënd në Zot. Unë vlerësoj shumë. Dhe për këtë ndihem shumë e lumtur. Pa tjetër që ma bëjnë këtë pytje, të gjithë besimtarët e bëjnë këtë pytje, ne gjatë gjithë kohës jemi në debate, sepse Zoti është dashuri, Zoti na do pa kushte, dhe ne duhet jemi të tillë për balti, pra çfarë do lloj problemi, çfarë do lloj situate, zgjidhja është vetëm ai. Sigurisht që ma kanë bërë, sigurisht edhe ndjej që shumë njerëz përballë fatkeqësive do psohen, por Zoti fal. Zoti fal dhe Zoti e kupton më mirë nga gjithë gjendjen tonë shpirtërore, mërzitjen tonë, tërheqjen tonë, reflektimin tonë. Kështu që nuk është asgjë nëse bëhet kjo pyetje kur brenda qenies tënde ti vazhdon dhe ke forcën për të besuar në Zot edhe mas shumë probleme dhe fatkeqësive që ti kalon. Besoj që kjo gjëja është shumë minore, nuk arrit dot të them përgjigjen e dur për këtë, por e rëndësishme është thjesht t'i kthehemi realitetit, e rëndësishme është që t'jesh okay me veten. T'jesh okay me veten, t'jesh mirë me ndërgjegjen tënde dhe të reflektosh. Personalisht besoj që të besuarit diku në çfarëdo lloj feje e drejtë të ndar në universe paralele, në energji, në çfarëdo lloj gjëje që njerëzit zgjidhin të besojnë, shumë e rëndësishme për shëndetin tonë mendor. Shumë e rëndësishme për mos të humbur, mos të kaluar në pashpresi, në dyshime, pra ndonjëherë të besuarit që nuk e di zana e dhëmbit do vi, është shumë e bukur dhe është më shëndetshme dhe më bukur se të besuarit që bota është kjo është kaq e keqe dhe kaq e pa drejtë edhe askush ne nuk na do dhe Zoti nuk ekziston dhe pralla nuk ekziston dhe dashuria e vërtet nuk ekziston. Për ju, pse është e rëndësishme që njerëzit të besojnë? Për mua e rëndësishme është që unë besoj. Nëse unë besoj, mendoj që njeriu është i lirë. Por të qenurit pranë besimit ndaj Zotit, mendoj që të bën, jo mendoj, po jam e bindur që të bën njëri më të mirë. Bën njëri që ti të kesh një figurë tënden, shumë dimensionale, të një karakterit fort, ku përveç te janë dhe të tjerët. Pra, ne në jetë dhe në shoqëri nuk jemi vetëm. Dhe të besuarit në Zot të bën më të përulur, të bën më të ndjeshëm, të bën më të mirë, të bën të reflektosh, dhe të hecësh përpara, të kesh forcën për të hecë përpara, përballë çfarë do lloj vështirësie që ti ke. Okej, unë tani do ju kërkoj lejen që të drejtohem me ti. Patjetër. Do dua të komunikoj. Do doja që në fillim, modeli. Folëm për modelin. Ti je nën, je gjysha, e drejtë. Je lidere. Në gjitha këto rolet sociale, për cilin model jeni më krenar që Përgjyshe. Okay. Është një krenari dhe është një sfidë, është një dhuratë që nuk e besoja që do ta merja. Realisht, është dhurata më e madhe që un kam në jetën time, që un jam gjyshe. Duke mos lënë më janë absolutisht të qenurit nën, që ka qenë një ndër bukuritë më të mëdha, dhuratat më të mëdha në jetë, të qenurit lider sepse e kam arritur me punë, e kam arritur me vështirësi. Duke qenë që qenë më ushtore, unë kam qenë një nën, që në moshën 20 vjeç unë jam bërë nën. Dhe kjo nuk më ndaloi që unë të jem një grua e fortë, një nën e fortë, një bashkëshorte e fortë, po pse jo edhe sot një lidere e fortë, e them e fortë,
sepse mund t'jem dhe dobët, por mendoj që forca ime e të qenurit lider është pikërisht nga një shpirt human dhe një shpirt shumisor. Por të qenurit gjyshe nuk ka të krasuar, nuk ka të krasuar. Ju keni një nip përmbesa? Un kam një nip. Dhe ta kesh me jetë? 4 vjeqë. Ta kesh me jetë, pra sa po je bërë gjyshe? Po, kam 4 vjeqë jam bërë gjyshe. Ishte emocioni parë? Në momentin që i me bi, më dha lajmin, realisht nuk isha përgatitur fare, sepse rrodhën shpejt ngjarjet, edhe nëse do më lejosh të them që në atë momente, po kalonin dhe disa vështirësi shëndetësore të vjerit dhe të vjerës time, dhe besoj që këto janë dhuratat e Zotit, që largohet dikush dhe vjen dikush në jetë, pra na humbush vendi, largimi i vjerit erdhi me ardhjen e nipit. Dhe në momentin që ime bi, unë kam vetëm një fëmijë, kam vetëm vajzën, faleminderit, edhe mua dhe tim shoqim dha lajmin, isha pak e ngarkuar emocionalisht për situatën që ndodhesha, dhe ka që një reze diedhi dhe nuk i besoja dhe vetë se sa shumë emocionohesha, sepse isha e re, nuk është se isha 23-24 vjeqe, por jam lumturuar në qilë të shtatë, dhe vazhdoj e ndet jem në qilë të shtatë, dhe nuk zbres. A bërë ti një logari që të qënurit nën, këto i kam bërë mirë, këto i kam bërë gabim, po tani që jam gjyshe, unë kam mundësi që këto gabimet nuk do t'i bëj më. Apo kishte një instikt për të bërë një kompensim, se nga bisedat që kam pas me gratë të tira që janë bërë gjyshe dhe që kam pas ato, çdo nën mendon që mund të bëj më mirë, se të gjitha janë nëna të mrekullueshme, po e kam parë që kam pas atë tendencën që tani do ta bëj edhe më mirë, si një mundësi të dytë. Shumë e drejtë. Duke qenë se kam qenë një nënë re, më është dashur që fakultetin ta bëj me vajzën shtatzan, kam qenë shtatzan, pastaj me vajzën e vogël, po ndërkohë dhe në punë dhe me thënë drejtën nuk e kam shijuar aq sa duhet fëmin tim. Dhe ka qenë pikërisht gjyshe e saj, vjera ime, që e rriti me një përkujdesje dhe një dashuri që jam falendëruse të jetën time, dashurisë dhe familjes të cilën unë i përkas. Dhe pikërisht këtë bëra, llogari që atë që nuk bëra me vajzën time, do ta bëj me nipin tim dhe besoj që po ja dal. Edhe pse jam në punë, në momentin që zbres nga makina dhe futem në shtëpi dhe nëse e gjej aty në shtëpinë time, unë bëj çdo gjë për atë, lë çdo gjë për atë, jam vetëm për atë. Kështu që kjo është llogaria që kam bërë që çdo minutë jetës time unë të jem me djalin. Cili mendon që do ishte modeli më i mirë për të rritur nipi jot? Pra nëse televizioni ofron një larmishmëri modelesh, rritet sociale po ashtu, ti ndalosh fëmijët të kenë kontakt me këto, mund të ndikosh, mund të bësh që të bullizohen në shkollë, sepse duhet jenë të gjithë në një të ritëm, është një brez tjetër që ti nuk e kupton, asu nuk e kuptoj, që mund të jeme edhe pak më afer. Si mund të mbrojmë ne fëmijët nga këto modele, si mund t'i bëjmë ne fëmijët duke parë gjeneratën së drejt çfarë po shkon drejt apatisë që po kalon? Si mund t'i japim një model tjetër? Unë të paktën nga eksperienca ime, duke qenë se kam pas një vajzë edhe e kam rritur pikërisht në këtë lloj modeli, në këtë lloj gjenerate, tashmë jam bërë dhe gjyshe, jam e bindur dhe them me gojën plot që vetëm dashuria familjare sfidon çdo sakrificë, problem, bullizëm, vështirësi që mund të na dalin në jetë. Familja është shumë e rëndësishme në rritjen e fëmisë. Duhet t'i japim dashuri, duhet t'jemi pranë tij ose pranë saj në çdo dhimbje, në çdo problem dhe nuk duhet të heqim dorë kurrë si prindër, kurrë deri momentin e fundit. Unë besoj në familje, besoj dhe në individ. Besoj dhe që shumica e fatkesive, sfidave, smundjeve mund të kalohen 100 herë më lehtë nëse familja është një faktor mbështetës. Puna të lidh me familje që janë faktor risku më shumë, edhe mua dhe shumicën e grave që kanë një mision dhe zakonisht kanë një mision social. Nuk do doja kur që mesajet që ne t'i japim është që nëse familja është një faktor risku, këto njerëz nuk do jenë
të suksesshëm, nuk do ken dashuri etj etj. Unë besoj që edhe kur familia nuk është ajo që duhet të jetë, pra nuk është kjo që mbështet, si supozohet të jetë, është detyra jonë që këto njerëz të shohin modele, të ndihmojmë, të shohim çfarë mund të bëjmë. Dhe të marrin dashuri dhe ndonjëherë familjet bëjnë edhe njerëz të panjohur kur fatkeqësisht për çfarë do lloj arsye familia nuk është një faktor mbrojtës. Çfarë mund të bëjmë? Si mund të ndihmojmë ne pikërisht këto njerëz që për fatkeqësinë e tyre apo se kështu ishte shkruar për ta, familia nuk ishte një faktor mbështetës, nuk morën kurrë modelin që duhet të merrnin në familje. Dhe tani nuk din çfarë të bëjnë, askush nuk i ndihmoi dhe kanë dhe pyetjen që ne hapëm. Është e drejtë, të prishurit e qelizës që është familja, sot ka sjell këto kërcënime në rritjen e brezave, në individe, braktisja nga familja, jo familje, shëndosh, janë shumë raste. Të them të drejtën, ne jemi, ose jemi shumë pran këtyre familjeve dhe këtyre individve. Është me të vërtet një vështirësi shumë e madhe në jetë kur ti nuk e ke mbështetjen e familjes tënde. Por patjetër që e para një herë shteti duhet punoj shumë për të mbrojtur individin, duhet të jenë strukturat, mekanizmat, qofshin këto institucionale, qofshin dhe nga organizatat civile. Ne duhet jemi dhe duhet të identifikojmë që në krye të herës, që në zanafill problemin. Për këtë janë institucionet. Për këtë jemi ne, për këtë janë familjet e tjera për të parë individët, pra të mbështesim, më thonë, ta fillim ndihmën që tek pjestarët tonë të familjes, të mos jemi të verbër për para familjes, për para një problemi që ndodhë, po e marë më praktike. Nëse kjo gjëja në ndodhë pranë familjeve tona dhe ndodhë shpesht, ndoshta nuk e kemi brënda familjes, po e kemi fqinj, e kemi të afërm, jemi dëshmitar. Kemi dëshmitar, dhe fatkesisht, zinxhiri i problemit të indiferentve vazhdon. Nëse kjo gjëja ndodhë, dhe nëse kjo gjë reflektohet në sepse dikur shqiptarët kanë qenë shumë të lidhur me njëri tjetrin dhe nuk i kemi pasur këto qasje, nuk i kemi pasur kaq shumë të problematike rastet individuale, sepse ishte familja, ishin të afërmit, ishin miqt që nuk të toleronin nëse ti ishe e mërzitur, ishe e vrarë shpirtërisht, nuk ishe e mbështetur. Tashmë, ne e kemi filluar të bëhemi indiferent dhe mendoj që duhet të rikthehemi, jo mendoj, po jam e bindur që duhet të rikthehemi. Duhet të rikthehemi për të parë njerëzit tanë, institucionet për të parë individet, shkollat për të parë problemet, ne si organizatë që ndrojmë pranë tyre, duhet jemi vigjilentë si shoqëri, duhet ta kultivojmë këtë ndjenjë të ndihmuarit të individit, është shumë rëndësishëm individi, gjithë secili është i rëndësishëm shoqëri. Ne të gjithë kemi misionin tonë në këtë jetë. Sot mund të jemi njerëz që kemi probleme, vuajmë, por ky person dhe ky individ është shumë rëndësishëm sepse nesër ai jep shumë më shumë sesa një individ i shëndosh nëse ti ai jep dorën. Pra, t'i japi mundësi gjithë secilit që të ketë shanset barabarta në jetë. Nëse unë shoh një grua të dhunohet dhe më ka ndodhur, kujtoj ti para një ose dy vjetësh kam ndërhyrë në 21-sh për t'i ndarë. Dhe nuk e mendoj fare, thjesht hidhem dhe mund dal edhe vdekur nga ajo gjëja pa ekzagjeruar dhe ndërhy. Cila është gjëja që ty nuk të lë indiferent? Më bënd kujtoj veten time në kohë kur thua që rebelohem, ndërhy, unë vazhdoj akoma dhe kam ende e kam pjesë të cilën unë nuk e përmbaj dot vetë nëse shikoj diçka që nuk shkon, ma kam bërë dhe kritikë që nuk është mirë që ti të ndërhysh, qoftë dhe ime bi, shpeshherë ndihet pak në sikletë kur unë kërkoj të vej drejtsinë në një debat, apo kur për mendimin tim gjërat nuk po shkojnë mirë dhe drejta po shkelet me këmbë, dhe në rastin konkret të dhunës që është e tmerrshme ta mendosh, jo ta shikosh, kështu që unë të kuptoj shumë mirë, dashur, jam e tillë dhe unë, e bëj atë veprim, por realisht nuk ka gjë më të bukur të hidhesh, të rebelohesh për tjetrin. Pra, kur ti nuk e asnjë interes, ti nuk e një fare atë person, dhe pikërisht ti e merr iniciativën e para për të rebeluar, për ta ndihmuar, për t'i dhënë dorën, mendoj që
është gjëja më e bukur që më të ndodhi, kështu që ti e ke arritur. Faleminderit. Pra dhe ju keni këtë instinktin. E kam dhe e kam të theksuar pak. Mendoj që her pas here e moderoj pak për të qenë pak më indiferente. Të them një të fundit, isha në traget me tim shoq duke ultuar dhe shikoj një çift që rinte i qetë dhe fëmia e tyre vazhdonte lëvizte dhe në mendimet e mia si nën, si gjyshe, ai fëmijë mund shkonte poshtë shkallëve, mund binte ndet, çfarë nuk mendova dhe u ndje shqetësimi, fillova të lëvizja, kontrolloja fëmin ku ishte. Dhe dëgjova tim shoqë që thonte, "T'lutem, Jul, mos lëviz më. T'lutem, e di që do shkosh ta marrësh atë fëmijë, e di." Më thënë, "E kam instinkt të kontrolloj shqetësimin e tjetrit, e ndjej, e përjetoj, unë kjo jam, nuk ndryshoj dot." Gjatë punës të ndihmës që ju jepni njerëzve që janë vërtet nevojë, cili është rasti që vërtet të ka tronditur? E di që ka shumë. Ka shumë raste. E di, po. Edhe nuk do doja që në këtë emision të shpreja një model tronditje. E kam të vështirë të shpre punën time. Ajo është punë që u bëj edhe duhet jem e fort kërshi dhe unë nuk tronditem. Unë jam e fort, ndjej dhimbjen e tyre dhe kërkoj me çdo kusht se këtë ka lideri. Lideri shpirtërisht forcohet. Lideri nuk duhet të bjerë sepse unë ndaj pjesën shpirtërore me pjesën e leadershipit dhe gjej gjitha mekanizmat dhe mënyrat për të ndihmuar atë model. Modeli ka shumë probleme, kam shumë pafund. Edhe e kam shumë vështirë për ta ndarë dhe për ta thënë në këto momente se kush është modeli që më ka thënë. Si e gjen balancën, nëse të duhet të jesh gjatë gjithkohës aq e fort. Nëse të duhet që edhe në situatën më të vështirë më tronditse, thua unë nuk tronditem, sepse unë këtë gjithë duhet jam supozoj që ta zgjidh. Gjithë të dëshmin e dhimbjes, e problemeve, gjërat që ti duhet i zgjidhësh, pasi duhet t'jesh dhe nën, duhet t'jesh dhe bashkëshor, duhet t'jesh dhe gjyshe. Kush karkon? Tek im shoqë. Okay. Tek familja shkarkoj për jurt vërtetës. Kam kohë që them duhet një organizat për burrat, por nuk mund të gjoj njëri. Është më se vërtet. Falenderoj Zotin, kam një bashkëshor që edhe ai është në natyrë shumë humane dhe natyrë shumë njerëzore dhe shumë i qeshur, solar dhe ma ul shumë atë tempin e mërzitjes që unë mbart me vete kur kthehem në familje. Por eksperienca e dashur, të qenurit lider nuk fillon sot dhe mbaron sot. Më janë dhënë shanset një jetë që në kryeterës për të qenë drejtuese. Fal meritokracisë që unë kam pasur në karrierën time dhe jam e lumtur që i përkas atij brezi që detyrat merreshin me merit dhe nëse i merr me merit, nëse i merr me punë, nëse i merr me besim, pa tjetër që ndihesh i sigurt, nuk ke frikë. Je vetja, je plotësuar, ulet totalisht risku. Kjo të bën të jesh e fort, karshi sfidave që kemi, dhe nëse ti pranon të jesh lider i kësaj organizate, apo atyre punrave që unë kam pas më përpara, gjithmonë kam pasur mundësin prej shumë vitesh të drejtoj, sikur dhe dy njerëz dhe grupe njerëzish, duhet pa tjetër të zhvishesh nga ana shpirtërore për të qënë sa më fort, për të dhënë sa më shumë në misionin tëndë. Kjo gjë ndodh jo vetëm me mua, Karitas, sepse realiteti Karitasit është ky, përditshëm, është në çdo orë, është në çdo minutë, ne me këtë përbadhemi, me këtë situatë, dhe jo vetëm unë, por dhe ekipi im është shumë profesional. Ekipi im është kudo. Ne jemi të themi në institutet e edukimit të minorëve. Pra, në Kavaj ndodhet një institut që drejtoria e burgjeve ka vetëm për minorët. Deri në një moshë 20-19-20 vjeç. Drejtohet nga një drejtuese femër. Kemi pastaj një drejtuese tjetër femër që është drejtuese e parandalimit të krimeve në Ministrinë e Drejtësisë. Dhe ajo është femër dhe është e re. Të dyja, qoftë Marinela, po i them për emër, qoftë Claudia, unë i vlerësoj jashtëzakonisht sepse dhe ato po përbadhen me realitetet të tilla. Janë gjatë gjithë kohës pran dhimbjeve të familjeve të tyre, të fëmijëve të cilët kanë marrë atë rrugë të gabuar, kanë bërë ato problemet e tyre, por
detyra e tyre kush është, misioni e tyre kush është. Misioni e tyre është të forcojnë këta fëmijë, të forcojnë këto familje, të jenë me to, të vazhdojnë përpara, që në momentin që ato të dalin nga instituti, shoqëria jonë të mos t'i parajgjikoj, ata mos kenë frikë nga jetat, mos i kthehen përsëri krimit, pra nuk kemi kohë të shikojmë gjendjen tonë shpirtërore. E njëta gjë ndodhet me stafin tim. Stafi im ndodhet në një qendër të trimve me aftësi të kufizuar. Patjetër që në momentin që shkoj dhe i takoj, më beso është ditë shumë e lumtur për mua. Të ndihem pranë tyre, të shikoj se si ato gëzojnë, se si stafi im punon me to, se si çdo ditë ne përbadhemi me sfida që jeta na ka bërë të fortë realisht, por që jemi pranë tyre. Dhe kjo është fal profesionalizmit, kjo është fal forcës që ne kemi si Caritas. Shkojmë për te dhimbjes, për t'i ndihmuar. Pra misioni për të ndihmuar, sheshon çdo barrierë. Qoftë ajo e jotja personale, patjetër që kemi nevojë të rikthehemi, të zbrazim dhimbjen tonë, shqetësimin tonë, por misioni dhe detyra që kemi prevalon. Dua të bëj dhe një pyetje personale. Patjetër. Cili është ma merë mundja që i ke falur të gjithë? Pa tjetër, e kam bërë të rjetën ti me kam falur, dhe pse duke një natyrë pak e po, unë falë. Ka ngel pa falur, se dhe ishte retorike. Kë ke falur me më shumë vështirësi? Për këtë është dashur që marrëdhënia që ke me Perëndin, të ndihmoj më shumë se kur për ta falur. Shiko, dhimbjet familjare janë të forta. Deri diku, kur ne përbadhemi me... unë gjithmonë e kam thënë që dhimbja me madhë është kur ke probleme me familjen tënde. Personat që janë jashtë familjes absolutisht që nuk hynë në dhimbjen për të falur. Unë i konsideroj shok, i konsideroj koleg, kem i di fare mirë rregullat e etikës, e di fare mirë që ka një interes të tyrin nëse me të vërtet do ndikonte tek mua kjo dhimbje. Ndaj dhe pjesa e të falurit është shumë kollaj tek i huaj. Problemi më i madh është tek familja, sepse mendoj që familja është shumë e shenjtë. Dhe deri diku i mbëllam kishte mërzit pak në një periudhë kohe, sepse është shumë i ri sesa ne. Unë dhe motra ime jemi me një diferencë shumë të madhe me vllajin, dhe po e them hera parë, dhe kam thonë kur. Dhe patjetër që është i ri, ka sfidat e veta, ka energjinë e vet. Dhe ndoshta unë në një moment u ndjeva pa keq, edhe me thënë drejtën më dhimbti shpirti. Ajo ishte me të vërtetë e vështirë për të gjetë forcën për ta falur, sepse mendoj që familja shumë hinore, nuk preket. Dhe dhimbja është më e madhe brenda familjes. Kështu që kaloj shumë mirë, por e ndjeva që edhe nuk doja ta falja, duhet isha motra madhe që të më bindej. Por absolutisht që ai është një mrekulli dhe absolutisht që është i falur, po e kuptova që doja pak vështirësi të zbutesha. Pra kaq e fort, kaq e suksesshme, kaq krenare, Julin vllai e trondit. Po, është okay. Vërtet, është mos e vërtet. Familja më trondit, është e vërtet. Tani ne do shohim pak dhe në let. Një pyetje kështu gocash. Patjetër. Si ishte të takoje papën? Wow. Për te wow. gjithë privilegjit të madh. Wow. Dhe a mund të takoj dhe unë? A mund të përdor unë? Se jo. Të njohurit e mi. Të qenurit në Rom, edhe momenti kur kam takuar papën, jam djerë, jo Juli. Brënda vetës kisha një mision dhe isha shumë falenderuese Zotit. Para se të them për papën, për takimin tim me Papa Franceskun, më duhet të tregoj një histori timen. Po. Unë jam besimtare katolike dhe të qënurit besimtare katolike tek mua ka ardhë vonë. Jo se nuk besoja në Zot, është ajo që theti, që ajo thirrja e brëndshme ishte gjithkohës, por isha me edhe në bas familjes, në bas punve, dhe erdi një moment që isha shumë e plotësuar, i kisha të tëra, isha një nën, vajza më ishte rritur, punën e kisha shumë mirë, absolutisht më mungonte të qënurit në besim. Dhe
ka qenë një thirrje, ka qenë një thirrje e brendshme kur unë në një moment të jetës time thash stop. Nuk mund të vazhdoja më të përballoja ajo julje e fortë, sfidat e jetës, nëse nuk do kthehesha në besim. Pritrit i kisha në besim dhe motra dhe vllai, e vetmja që nuk ishte në besim isha unë. Dhe vjen thirrja nga larg, sepse familja ime është shumë larg, është në Itali. Dhe ime më që thot, sepse nëna të shikon gjithmonë të vogël, nëna nuk më shikon si lider, nuk më ka parë kurrë si një shefe. Absolutisht, edhe sot kur ngrem telefonin, ajo është nëna ime, ndjen dhimbjen që un kam, lodhjen që un kam, është e vetmja që më kupton. Dhe me sa duket, kanë qenë ato momentet që un mund të jem shpreh pak e lodhur, duke i treguar sepse pyet, kërkon të di për mua. Vështirësit dhe më dëgjoj, është shumë grua e mençur dhe ka një intuit të shtatë të frikshme. Dhe në telefon e kuptoj që diçka po mlodhte dhe thot, ti duhet shkosh ballë ndejte, tash më duhet shkosh, të hapësh derën dhe të pagëzohesh dhe shkosh drejt besimit në Zot. Që nga i moment, unë bërë atë që tha ajo, thirrja ishte Zoti thriti në përmjet nënës time, dhe thellë, pa tjetër që janë planet e Zotit, thash po pse, në këtë mosh unë jam e thri, në gjithmonë unë bëj pytje, unë meditoj, unë flasë shumë me vetën. Është e çuditshme sa flasë me vetën, se nga njëherë e shikoj vetën duke folur me vetën time, po që më bën shumë mirë. Më bën shumë mirë të debatoj me vetën, të kuptoj ku jam, dhe realisht reflektoj për mirë për t'i thënë vetes time që duhet bëhem njëri më i mirë gjatë gjithë kohës. Dhe pikërisht pasaj që ky momenti që julit, Zoti e desh aq shumë dhe e kuptoj aq shumë karakterin e personalitetin tim që atë çfarë un rebelohesha, atë çfarë un punova në eksperienca, atë çfarë un bëja në jetën time të përditshme, e mblodhi në një të vetme dhe më çoi te organizata e Karitasit shqiptar, sepse isha edhe e besimit katolik. Pra, thirrja që un mora në telefon nga im Zot, për të më prezantuar si drejtoreshën e Karitasit, ka qenë një ditë shumë surprizë, dhe kështu fillon surprizat. Dhe surpriza tjetër më e madhe ishte momentin që unë takova, duke qenë sepse jam drejtuese e Karitasit shqiptar, patjetër që jemi një organizatë e kishës katolike, dhe duke qenë si të tillë ne jemi lëllatimi i kishës për të varfrit, dhe Papa Francisku e ka me shumë përzemër të gjithë veprimtarinë e Karitasit kudo në botë. Dhe na mbledh, dhe na takon, dhe na dëgjon, dhe na kupton, dhe na ullheq. Dhe të mos dalim nga misioni jonë, duhet të reflektojmë, duhet jemi shumë pranë misionit. Dhe erdhi dita që ne si drejtues të takonim. Ishte surprizat, nuk po mlenin kot merja veten. Dhe kur erdhi dita që unë do të takoja, realisht shkova si jul me misionin e këti personi që unë sa po të thash ndër vite. Pra, u përmbusha në rrugtimin tim, në pikën kulminante në takimin me të. Ishte ai moment kur Zoti më tha që Jul, tash më vazhdo qetësisht rrugën tënde. Në këtë moshë e mbrapa. E kërkove fytyrën e Zotit apo e gjete fytyrën e Zotit te nëna që të shojë drejt besimit? Të dyja nënat, edhe Vjera edhe nëna ime kanë qenë ato që gjatë gjithë kohës më bekonin, më tregonin rrugën e shenjtërimit, dhe të dyja më citonin pjesën që Jul, pa tjetër që duhet shkojmë dhe të reflektojmë tek Zoti, tek të mirat që na jep ky lloj rrugtimi. Të tillë kisha nënën, e kam nënën, të tillë kisha edhe Vjerën. Kështu që ishin nënat ato që më drejtuan, janë grat ata që kujdesen. Pra Zoti flet në emër të gruas. Sa më bëri shumë përshtypje nga biseda jonë, duket sikur janë dy Jula. Vetë vërtet. Po, një që është Juli Vajz në shtëpinë e saj, që i lejon vetes që mos jetë kaq perfekte, edhe Juli grua, që du tjetë bashkëshortja më e mirë, grua më e mirë, drejtuesja më e mirë, drejtoresha më e mirë, etj. Shpresojmë. Është e vërtet? Është e vërtet që jam dy Juli dhe e ke thonë, vetë vërtet e ke thonë ashtu siç duhet. Edhe pse nuk dua ta pranoj, unë jam e tillë. Unë ditë ndaj mirë rolet një jetë. Ditë bëj liderin, ditë bëj drejtuesen, ditë bëj shefen, po ditë bëj dhe mikeshen, ditë bëj dhe nënën, ditë bëj dhe bashkëshorten,
dhe e the me plot bindje, aq e fort, dhe aq, ndoshta këmbgulse mund t'jem në punën time, si drejtuese, po aq e përulur jam dhe në familje. Ditë shërbej shumë mirë, ditë jem prandhimbje së fëmisë tim, të gëzimit të fëmisë tim, të tim shoqi, të njerëzve që kam pranë, të motrës time, të vllajit tim, të familjes time, dhe e bëj pa kushte, e bëj me shumë shpirt dhe jam shumë krenare dhe i qetë që jam pikërisht kjo Juli. Juli e familjes dhe pasaj Juli si lider. Në radhë parë jam e familjes, në radhë dytë jam lider. Është e lodhshme ti jesh kaq perfekte? Është pak e lodhshme, her pas here edhe lotoj, duhet ta pranoj. Unë lotoj, mërzitem, por unë kam një dhurat... Kërë të shoj jo perfekt? Pra kur qanë, je gjithmonë vetëm, apo mund tjetë edhe dikush aty? Jo, përveç se tim shoqi është shumë e rallë të tjerët më shikon Julin e okay. Vërtet. Julin e vërtet, unë nuk para e shfaq. Privilegjin e madhe ka bashkëshorti. Absolutisht. Atë njerëzoren. Absolutisht, absolutisht, sepse dhe ai din të e një mirë Julin, unë kam që në moshën 16 vjeç me të. Okay. Kështu që u bën gati 32 vite bashkë, edhe jemi rritur bashkë, e njohi mirë njëri tjetrin. Dhe ai don pikërisht atë Julin e fort, po me shpirtin e madh dhe shumë e përkushtuar ndaj familjes. Fakti që un kam jetuar e lumtur me familjen e tim shoqi, fakti që un vazhdoj të jem e lumtur me vajzën time, me dhëndrin tim, me nipin tim, besoj se kjo është gjëja më e bukur dhe dhurata më e bukur që Zoti të jep. Ndërkohë që fakti që ti e lejon të shoj duke qartë, të shoj të dobët, tregon dhe që është dhe personi që ty të bën të ndihesh më e sigurt, më e paparagjykuar, më e pranuar. E vërtet. Nëse vajza do ta shikonin kështu këtë marrëdhënie, unë dua ta shohin kështu, unë dua ta shohin që Juli ka gjetur një bashkëshort që e bën të ndihet kaq të sigurt, se ajo mund të qajë, ajo mund të gabojë dhe mund të shkojë drejt atij, dhe ai të jetë aty për ta rregulluar bashkë ose thjesht për ta pranuar dhe të dëgjuar. Cili është sekreti i të pasurit një bashkëshort kështu? Sekreti për mua, personalisht, dhe i gjatësia për mua, ka qenë të qenurit jo bashkëshort, të qenurit shok me njëri tjetrin. Okay. Kur se kemi ndryshuar qasjen e të qenurit miq, shoku ngushti imi, bështetja ime, forca ime, ka qenë ai që gjatë gjithë kohës më ka thonë ti e bën, ti duhet ta bësh, ti duhet jesh, ti duhet shkosh në shkollë, edhe pse je shtatzan, edhe pse je me fëmijë të vogël, ti duhet shkosh të sfidosh në një punë që unë nuk e kisha formimin atë periudhë. Ti duhet jesh aty. Është shumë, ai gëzon më shumë se sa gëzoj unë në arritjet e mia. Më beso. Shihet mbas një gruaje të fortë një burr i mençur. Nëse kemi shprehen mbas një burri të fortë shihet një gruaje e mençur, a mund ta themi edhe për gratë të forta? Absolutisht po. Absolutisht po. Aja që po më duket shumë interesante tani që po bëja dhe këtë pyetjen, ne tëftuarat e mija të cilat unë i vlerësoj të gjitha, për gjithë shfarë përfajsojnë pozicionin, forcin, frimzim, motivimin, më duhet që tani që po e mendoj, Vasilika, të lutem, të puth fort, dhe dua që ta mendojmë, të konsiderojmë, të bëjmë dhe një këngë të vogël për burrat e këtyre grave, se janë burra shumë të mirë. Është vërtet. Ngjelon duke i shar burrat, ne kemi dhe absolutisht. Dhe ne kemi një burr shumë të mirë në grup, po do të fokusohemi pak tek to burrat e këtyre grave, ti bëjmë dhe një mirënjohje këtyre burrave. Super. Un kam shumë pyetje për ty. Bashkë do të shihemi. Un kam që 21 ose 2 vjetë që jam gjatë gjithë kohës në punë vullnetare. O, sa bukur. Ndo një herë të pa reklamuara, ndo një herë të reklamuara për fushata shumë të rëndësishme sigurisht. Preferoj që mos ti reklamoj, po pa tjetër do ishte kënajsi shumë e veçantë dhe një tentativë për takuar papën. Është batu. E kuptova. Është batu. Do të vi edhe pranë zyrave tuaja dhe me çfarë do të gjë që aq kohë sa kam që mund të ndihmoj. Duhet t'i japim një mesazh për të bërë mbylljen, për ta bërë bashkë mbylljen. Nuk e di nëse kemi lënë diçka pa thënë që është më rëndësishme që do të ta ndaje me njerëzit, po ta jap tani si hapësirë për të dhënë një mesazh dhe për të arritur te ata. Çfarë unë do doja të sidhja në modelin tim si lider i një organizate kaq të rëndësishme që është Caritasi Shqiptar,
Do doja shumë t'i ftoja ju vetëm ju, dhe jam shumë e lumtur që ju pranuat edhe kërkuat vetë të vinit. Unë do ju ftoja në fund patjetër, sepse kjo është gjëja më e bukur. Dhe atë çfarë ju bëtë, do doja që çdo kush nga ne të vi dhe të shikoj realitetet e Karitasit Shqiptar. Realitetet e Karitasit Shqiptar janë në gjithë Shqipërinë, janë kudo. Ne kemi aktivitete dhe veprimtari që janë si ajo buqeta me shumë lule. Dhe në gjithë grupet e popullatës shqiptare, ne jemi aty dhe na thërrasin dhe absolutisht që do doja që të mos jemi kaq të heshtur, por ne nuk duam të bërtasim, sepse misioni jonë ky është të punojmë në heshtje, por nuk dua që ky popull, kjo rini, këta intelektual, këta njerëz të mirë, të mos vinë dhe të na vizitojnë realitetin e Karitasit Shqiptar. Unë të falenderoj shumë që pranuat ftesën, do të vi me shumë kënaqësi dhe uroj që të vinë të gjithë. Ajo që dua t'ju rikujtoj është që shumë e rëndësishme që të falim dhe shumë e rëndësishme që ta ndihmojmë njëri tjetrin. Personalisht, mendoj që misioni më i rëndësishëm që duhet të ketë secili nga ne si qytetar, po dhe si gjithë gjërat që mund të përfaqësoj në nivel social, është të ndihmoj të tjerët, është të shpërndaj gjithë eksperiencën e ti, gjithë dhimbjen, të kthyer në forcë për të ndihmuar të tjerët, për të parandaluar që të tjerët të përjetojnë atë që ne kemi përjetuar. Dhuna nuk duhet të prodhojë më dhunë, dhuna duhet të prodhojë dashuri. Unë jam Ina Kolçaku dhe kjo është Arom Gruaje. Shihemi javës tjetër.